Nderuar kryetar, nderuar ambasador, nderuar kryetar i Këshillit, nderuar nënkryetar, nderuar miqtë të pranishëm. Lufta e popullitare për nënëmbëdhjetësinë e Gjergj Kastrioti Skënderbeut ishte një luftë e drejtë dhe shumë e arsyeshme moralisht. Mbi konceptin e luftës së drejtë dhe përparimit apo kriteret e vlerësimeve të shkruar fillimisht në Biblën hebraike ose në Tanakun dhe më pas në Biblën e Krishterë, Dhjata, Beslida e Vjetër ose Testamenti i Vjetër. Duke referuar veprimet luftarake të profetit Abraham në tokën e premtuar, e përmendur në shkrimet e shenjave si toka e Çumsit dhe e Mjaltit. Me vonë debatin filozofin politike perëndimore ka vijuar me Ciceronin, me Shën Augustinin dhe deri tek teoricieni i shkuar politik amerikan profesor Michael Walzer në ditët e sotme. Në thelb Jus Bellum Justum, sidomos teoria e luftës së drejtë, e cila është një doktrinë që imponon një seri kriteresh etike, morale dhe politike mbi përdorimin e forcës, buron kryesisht nga mësimet teologjike të Kishës Katolike Romane. Në mënyrë që në luftë të cilësohet si arsyeshme moralisht, duhet të përmbushë të gjitha kriteret e paracaktuara, të cilat ndahen në dy kategori. Jus ad bellum, që do të thotë e drejta për të shkuar në luftë ose e drejta për luftë, dhe jus in bello, sjellja dur në luftë ose e drejta në luftë. Është një ditë jashtëzakonshme, siç thash, jo vetëm për Lezhën, por për gjithë Shqipërinë. 554 vjet më parë ka vdek heroi ynë kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeu, një njeri i cili nuk ka koment që mund të bëhet dhe mund të themi fjalë ne, por që gjithë bota, gjithë Europa e ka pas dhe e ka si simbol të një lufte të drejtë kundër regjimit otoman që ka pas uzurpu jo vetëm Shqipërinë, po shumë troje të tjera në Europë. Është një shembull frymëzimi, është një shembull ku ne mund të gjejmë një njeri i cili në atë kohë në fakt ka qenë epiqendra e shumë shteteve të Europës, ku ka pas një famë e cila ka rrezatu kudo, që në fakt sot ne mundohemi të shkojmë në Europë, por fakt kërkush më afër se ai nuk ka qenë me Europën dhe me shoqërinë e civilizuar të asaj kohe, sepse ai punoi, luftoi gjithë jetën për ta orientuar Shqipërinë drejt perëndimit, drejt një shoqërie më të emancipuar. Dhe ky ishte pra heroi ynë i paharruar Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Është detyra jonë, është minimalja që mund të bëjmë ne për ta kujtuar. Është një ditë reflektimi, një ditë për ulje, mirënjohje, respekti për një nga figurat më shumë dimensionale të këtij kombi. Në motë të liga, Azia dhe Europa, nga një të kolere që moshën të lëngue, ndërsa të i lirisën drishme dhe poka në përthelsit e tokës shkojshën të mbulue, e kur qjelit në zinë të erë të ashtë rëngatë osmane.